kodrës dhe Shqipëris, a e vetëm një skizofren bipolar, vetëm një bipolar, të cilit poli paranoj si thot, ata janë të qisën a rritën statistikën, pa qka se në pafajshëm, mund s'ilej në atë mënyrë. Dhash këte, dhash pse policia nuk përballet me bandat që terrorizojnë Shkodrën, Elbasanin, Vlorën, së pari është e kanabizuar, së dyti, si mund përballet qeveria me bandat, kur ministri është vllau i kryebanditit të Vlorës, kur kryeministri flet gjithë ditën në telefon me bandën e Bajrave, me bandën e tjetër se Saudi Emirates, po vjen emrat e tjerëve, me bandën e Lulberisht, me bërë çdo bandë në Shqipëri. Pse kryeministri flet në telefon me to? Atëherë, ai është mbështetësi i tyre. Ndaj dhe thirrja është për qytetarët. Ta arzojmë qeverinë me çdo çmim. Kur vjen problemi, çdo durim ka një kufi. Çdo çmim është i lëvërdishëm për të çliruar shqiptarët nga ky regjim që po i shfaros. Po i shfaros, po i degtis çdo ditë nëpër botë dhe po i shtypë, po i poshtron një lloj si një diktaturë këtu në Shqipëri. Mirupafaqet.